Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian takohen sot në Bruxelles. Temat kryesore në agendën e takimit do të jenë kriza energjetike, Ballkani Perëndimor, Bielorusia e të tjerë. Ministrat do të diskutojnë rolin e Bashkimit Evropian në Ballkanin Perëndimor. Diskutimi do të shqyrtojë mundësitë për bashkëpunim të vazhdueshëm me vendet e rajonit. Në agendë do të jetë edhe situata në Bosnjë dhe Hercegovinë dhe dialogu për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. Në nisje të takimit, komisioneri për zgjerim Oliver Varhej u shpreh se pas zgjedhjeve në Bullgari dhe Maqedoni të Veriut, presin progres të shpejt për të vijuar procesin e antarësimit me Shkupin dhe Tiranën. Today is a very busy day in Brussels. Sot është një ditë e ngarkuar në Bruxelles. Do të diskutojmë me ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian raportet tona me rajonin e Ballkanit Perëndimor. Duhet të vijojmë më tej me procesin e zgjerimit, që është një nga mjetet tona kryesore dhe për këtë arsye, pas zgjedhjeve në Bullgari dhe Maqedoni të Veriut, shpresojmë të shohim progres të shpejtë. Ne jemi gati të nisim punën shumë shpejt dhe të finalizojmë çështjen e fundit për zhvillimin e konferencës së parë ndërqeveritare me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut gjatë këtij viti. Një tjetër element është investimi ekonomik dhe implementimi sa më shpejt i këtyre politikave për të ndihmuar rajonin. For implementing it as fast as possible.